Faleminderit të gjithave, është kënaqësi, është pa diskutim rinjoje dhe një nder I veçantë jam mes zonjash të Partisë Demokratike. E falenderoj Albanën dhe ndërsa folëm në telefon I thash, është momenti I duhur për të pasur aktivitete dhe për të diskutuar thellësisht dhe sinqerisht dhe vërtetësisht, sidomos mes nesh që besoj nuk e teproj nëse them që mes zonjash dhe mes grash ka një komunikim më specifik se sa mes zotrinsh dhe mes burrash, sidomos sa I përket vështirësive dhe elementeve të rëndësishëm politike dhe në komunikim. Sepse jam e bindur që me një kohë të shkurtër apo një kohë të gjatë në politikë, se cila ka ndjerë në mënyrë të natyrshme fokusin e tepruar her pas here, në situatën lokale apo nacionale, dhe logjikën e diferencuar, le të themi kështu, të faktit që të qenurit gruan politik përbën një diferencë apo përbën her pas here një çudi apo një habi, pavarësisht se nuk e thon, por pyetja e zakonshme është çfarë do thotë jesh gruan politik. A thua se kjo është një gjë e jashtëzakonshme dhe ndryshme nga çështjet e njerëzit. Shpesh kam zgjedhur të them që të jesh gruan politik është të jesh njërin politik edhe. Çështjet gjinore për shkak të profesionit unë I njoh mjaftueshëm, sepse kush ka studiuar në shkencat sociale kryesisht edhe ato ekonomike, di shumë mirë që çështjet gjinore janë çështje mendësish, jo çështje faktash në fakt. Dhe nuk ka një çështje të gruas apo të burrit, ka një çështje të njerëzit në politikë, në shoqëri dhe në çdo dimension të zhvillimit të jetës, nëse duam që jeta të jetë e zhvilluar. Ndërsa Albana më tha që çfarë do të diskutojmë, për pak çaste u fokusova tek cila është sot sfida më e madhe e komunikimit në fushatat elektorale. Kam mendimin e qartë tashmë që në Shqipëri ne kemi problem të madh të bëje mirë bëje vetë të çdo gjëje. Shumë pak kemi shkollë politike që I aftëson njerëzit që të hynë politik me një lloj trajnimi të caktuar, me një lloj le të themi mburoje prazmore, mjete, shaftësimi që e bëjnë deri diku më të lehtë rrugtimin. Sepse komunikimi në fakt në politik është tre-çereku I suksesit vetë. Kemi parë dhe do të shihni besoj pa fund raporte, shifra, statistika, të dhëna, të cilat pa diskutim janë përmbajtja e fortë e zhvillimit politikave, por që asë njëherë nuk I thonë gjë publikut. Nëse ne flasim si teknicien, si profesionist, dhe këtu unë kam knajsin dhe nderin të kem figurat spikatura në profesionet tuaja, pa dyshim që ju brënda një rjeti profesionistësh jeni njërës të nderuar, por brënda komunitetit politik është shumë e vështirë të komunikohet përmbajtja, thellësia dhe ajo që dim ne në thellësi përsa I përket politikave të zhvillimit në atë dimension, në mjekësi, në artë po të doni, në kulturë, në media, në avokati, në çdo profesion, problemi më I madh është komunikimi I përmbajtjes në përmjet një mënyrë të thjeshtë. Bota në tërsi, perëndimi ajo që ndjekim ne, modeli që ndjekim ne, gjithmonë më tepër përshkon drejt easy communication, komunikimit thjeshtë. Që të arrish komunikimin e thjeshtë kërkon një masterizim të jashtëzakonshëm. Nuk është e thjeshtë bësh komunikimin e thjeshtë. Ne vim nga një shkollë, sidomos brezi im, me fatmirësi jo vajzat si Andja, me një metodik shkolle ku përgjithsisht kemi stilin didaktik të të lexuarit dhe të thonit gjërave, ku gjysma e hyrjes së një fjalimi është e përgjithshme. Kështu jemi mësuar, këtë na kanë mësuar, dhe ne fjalët e përgjithshme I kemi gjithmonë momentin e parë hyrës në një komunikim. Ka qenë defekti I parë dhe avantazhi I parë që unë personalisht kam marrë kur kam qenë 20 vjeç dhe merrja pjesë në forumet e debateve ballkanike si student. Ku u përballa për herë të parë me faktin që studius apo ekspert amerikan të komunikimit më thonin ke harxhuar 6 minuta për çfarë? Dhe në qoftë se duam të jemi të qartë dhe produktiv me komunikimin, në një mënyrë apo një tjetër, duhet kemi parasysh një gjë, në këtë botë të shpejtë, në këtë Shqipëri të lodhur,
në këta njerëz që veshët I kanë vetëm për të dëgjuar fatkeqësisht lajmin e keq. Kur dëgjojnë fjalë të përgjithshme në fillim të çfarë do lloj momenti, e heqin televizorin. Ne fjalët I kemi me një inflacion të jashtëzakonshëm gjuhën tonë. E përdorim integrimin evropian në një fjalim 37 deri 47 herë mesatarisht të çdo fjalimit politikan dhe fjala është inflatuar në përmasën që askush nuk beson më tek integrimi evropian si një agent zhvillimi, por si një agent elektorale. E përdorim fjalën demokraci mbi 52 herë në çdo fjalim duke nënkuptuar totalisht që fjala nuk ka vlerën e vet, përsa kohë që përdorimi I saj shpesht dhe mungesa e saj absolute në mënyrën se si qaset jeta politike, në fakt janë dy realitete të cilat imponojnë vetëm një gjë, hipokrizin. Midis fjalës politikës standarde, le ta quajmë këtë, jo tradicionale, politikës standarde dhe fjalës që komunikon ka një hendek të gjërë që dëgjusi shqiptar, sidomos dëgjusi I thjesht shqiptar që është dyshues ndaj politikës, ne na gjykon dhe na thot hipokrizi. Këta nuk po flasin për ne. Këta nuk interesohen për ne. Sepse mbani parasysh që në 30 vite tranzicion, po t'ju kërkoj të kujtoni dhe të mendoni për individin politikanin që ka bërë tre vepra të mira, është larguar me qetësi dhe sot nuk dëgjohet më, por dhe askush nuk I ka thurur absolutisht lavdin e duhur, ne mund të kemi një jetën politike 10 nga ata, s'po them 100, por një të vetëm ne nuk dim sot të emrojmë dhe themi ky ka qenë një njeri I vlefshëm, një burr I mirë dhe I ndershëm dhe I vlerë në historinë e politikës shqiptare. Por po të pyesim se cilët janë politikanët e fuqishëm të suksesshëm etj. Etj., fatkeqësisht shpesh do të përmenden figura të cilat kanë lënë gjurm, jo vetëm për mirë, ose kryesisht jo për mirë. Si shpjegohet kjo në teoritë e komunikimit, në teoritë e psikosociale, themi kështu? Popuj që kanë ardhur nga diktaturat dhe popuj që jetojnë varfri në shumicën e kohës, kanë një atraksion ndaj verbit të urrëties. Sepse kjo lidhet me mendësinë e tyre të brendshme, në të cilën jo rall, ne e dim shumë mirë që në kontraktualitetin e kontratës shqiptare është nuk du gjë unë merja ati. Ose kush të rret të do. I forti dhe I suksesshmi është gjuha me të cilën sot komunikohet në politikë. Sepse nuk ka një çudi në këtë gjë, sepse një popull I cili jeton në mbi 50% në rrafshin e varfërisë, ka një nevojë bazike, sigurin. Sa njerëz në Shqipëri janë, si do quanin ekspertët e leadershipit, risk takers, risk marrës? Shumë pak. Sa shumë përballemi ne me faktin që jemi në politikë dhe problemi më I madh që kemi është si të fusim njerëz në punë? Sepse etatizmi, I famshmi etatizëm në Shqipëri është dogma që prevalon ndaj çdo gjëje. Ndaj partive politike, pritet që të fusin njerëz në punë. Militantizmi në partitë politike, pavarësisht se thuhet apo jo në verb, ka në thelbin e vet etatizmin, tendencën që shteti t'i siguroj jetën. Një jetë e cila fillon dhe mbaron ke 300 mijë lekësh, po. Por janë më mirë aty se sa po t'i thua shko konkuron tregun e lirë dhe do t'jap një mundësi të rekomandoj në firmë private, shko puno me 700 mijë lekë. Nuk ndodh kjo. Në sjelljen sociale shqiptare, njerëzve I prevalon siguria përtej riskut, përkundrejt riskut. Sepse, përkohshmëria, pasiguria etapave, në 30 vite tranzicion, ne kemi ndërtuar refleksin në shoqëri, që e nesërmja mund të të hedhë poshtë gjithë shka që ke ndërtuar dje. Ti mund t'jesh njeriu më I suksesshëm sot,
pas nesër vjen dikush tjetër për arsye personale plotësisht, dhe po marr ekstremin, in extremis, për arsye personale, tjetri mund të hedh poshtë gjithë karrierën tënde. Dhe mungesa e qëndrueshmërisë dhe një bazamenti meritokracie, të cilën politika duhet ta kishte ndërtuar deri sot, por nuk e ka ndërtuar plotësisht, dhe se ka ndërtuar në nivelin mbi 50%, ka krijuar dhe ka theksuar një lloj nostalgjie që vjet re në gjithë vendet ish komuniste, bllokut ish komunist, Bullgari, Rumani, Maqedoni, Greqi, nostalgjin ndaj sistemit të sigurt komunist, që është edhe dëmi më i madh me cilin ne përballemi tani. Është fatalitet që në Shqipëri ende shteti që ndëshkon shteti, nuk është shteti që promovon dhe mundson. Dhe Partia Demokratike, djathta shqiptare, ka sfidën më të madhe misionare të çojë mendsinë e popullit apo votuesit shqiptar, vendimarrësit shqiptar, nga mendësia e sigurisë me pak tek mundësia e riskut me shumë. Dhe këto dy botë nuk janë çështje ideologjish, janë çështje mendësish kulturore, janë çështje historike, janë çështje tradicionale. Thënë këtë, pa dyshim që në këtë fushat ne në qasjen time apo në opinionin tim kishim dy kolona, të cilat nuk krahasohen, por edhe konkuronin me njëra tjetrën. Kush ishin këto dy kolona? Kundërshtari vendosi verbin black, të zi, shaj, pështy, degenero, bëj cinizëm, shaj prap. Nuk thoshte asnjë moment më votoni mua, thoshte kë do votoni ata, kë ata, filanin dhe fistekun, dhe fillonte diku me shpifje dhe intrigë, diku duke ridikulizuar diçka, diku duke thelluar një element tjetër, dhe bënte të pështirë kundërshtarin dhe kërthriste gjuhën e urrejtjes. Pa dyshim, që ne që ishim nga kampi tjetër, besoj dhe Albana si unë dhe ju, në disa momente, uroj më pak në sesa ne, do keni ndjerë nevojën për të kundër përgjigjur. E kemi të mundur të bëjmë sharje, e kemi të mundur të jemi njerëzit agresiv, çdo njeri kur sulmohet ka drejt të kundër reagoj, dhe të kundër sulmoj, jo më të mbrohet, po të kundër sulmoj, dhe kundër shtari, për hir të vërtetës, dhe për shkak të faktit, duhet themi që është ka pika të dobta, ku të doni ju, në etik, në moral, në qëndrim, në korrupsion, në pacipsi, le të themi kështu, në paturpsi, shumë herë më tepër se sa ne. Në çdo nivel të jetës tyre, shoqërore qoftë kjo, familjare qoftë kjo, apo politike. Dhe e kam thënë dhe do ta them plot herë. Në vendet e qytetëruara, forca nuk është goditja, është vetë përmbajtja. Perëndimi nuk është ndërtuar duke i dhënë as faqen tjetër, plotësisht në mënyrë krishterë, por as duke i dhënë eksaktësisht të njëjtën përgjigje. Dhe unë do ta përsëris shprehjen e një shkrimtari shqiptar, i cili thoshte nëse jep betejën në llum, fitojnë derat. Dhe ne nuk e zgjodhëm këtë. Megjithëse e dim, dhe nuk kemi absolutisht asnjë dyshim që në këtë Shqipëri të rënuar shpirtërisht njëherë, sepse është rënuar ekonomikisht, sepse është rënuar nga shpresa, sepse është rënuar nga gjithë tjera, pra përfundimisht e rënuar shpirtërisht, po të flasësh me gjuhën e urrejtjes, ndoshta je atraktiv. E shau, ja futi, e bëri, merr pikë, por nuk e zgjodhëm. Sepse zgjodhëm trajektoren të ishim të vetë përmbajtur, për të mos i thirrur instiktit të keq drejt pushtetit, po për të thirrur bërjes dhe instiktit të mirë drejt rrugës zhvillimit. Dy gjëra të ndryshme, plotësisht. Do thoni ju, kemi dëgjuar kaq shumë për të mirën kundrejt të keqes gjatë kësaj fushate. Edhe unë s'kam pasur asnjë dyshim që kjo fushat nuk është çështje ideologjish. Se po të ishte çështje ideologjish, nuk do të kishim një të majtë që kishte koncensionuar gjithë vendin.
se konçensionet janë koncepti djathtë. Është menaxhimi me eficiencë më të lartë I aseteve publike, të cilat mbahen në monitorim nga një kontroll shtetit përsosur. Se po të ishte shteti I përsosur, s'kishte asgjë me konçensionet. Se ne dim, ju jeni profesioniste, kemi një shkollë e cila her pas here sanitaret e shkollës, nëse si mbanën kontroll, nuk e pastrojnë shkollën. Po të jetë një kompani e vogël biznesi, cili ka të trajnuar, e monitoron etj., drejtori I shkollës nuk mund të funksionojë më mirë se sa menaxheri I kompanisë së pastrimit. Pra këto janë parimet, cilat në ekonomin, menaxhim, në administrim, njihen shumë mirë nga e djatha. Por nuk kemi të bëjmë me këtë rast. Ne s'kemi të bëjmë me këtë rast, nuk kemi një betejë ideologjish. Se në fakt, ne kemi një betejë totalisht fasadash që e kemi thonë shumë shpesh, por dhe mbi të gjitha është një betejë me hipokrizin. Jo nuk është konçension, është PPP. Jo nuk është tenderim me një lojtar, është procedurë që vjet për arsye të deadline-it. Pra ne kemi interpretimin e të vërtetës faktike dhe në shifra dhe në jetë normale me një kapak të ndryshëm nga puseta që është poshtë. Është njësoj si të lucidosh kapakun e pusetës së përhershme të një Shqipëri e cila nuk zhvillohet. Pra ne nuk kemi pas një betejë programore, se unë nuk e dëgjova një moment caktuar një program, dhe nuk jam unë që se dëgjova, se dëgjoja s'kush. Ne kemi pasur një betejë të gjuhës së urrëties dhe thirrjes së instinkteve më të këqija të njerëzit përkundrejt gjuhës së zhvillimit dhe nevojës së njerëzit për të qenë më I përmirësuar. Te besimi, po do ta bëjmë. Në 3 muaj fushat. Lulzim Basha, Partia Demokratike, kolegët e mi, ju të gjithë keni pasur vetëm një guid, vetëm një udhëheqësi. Dhe kjo ka qenë është do të bëjmë. Ne do të bëjmë. Ne do të bëjmë taksën e sheshtë. Ne do të çlirojmë biznesin nga kontrolli. Ne do të, ne do rrisim pensionet me 5%. Ne do të. Nuk patët asnjë moment në një pikë të programit, një momentum në cilin ne thonim ne do ndëshkojmë. Kemi thënë do rishikojmë kontratat koncensionare. Nëse ato brenda ligjit kanë shkelje për këtë apo atë, ne do t'i ndjekim ato deri në fund për sa I përket asaj që quhet evazioni fiskal. Dhe në të gjitha rastet zgjodhëm rrugën e bërjes dhe thirrjes së instinkteve pozitive tek shqiptarët dhe jo të ulërimës dhe gërthitjes negative të instinkteve të vuajtjes. Nuk e humbëm fushatën e fituam, pas një dyshim. Askush nuk mund të më thotë që diferenca aktuale është një diferencë që erdhi sepse në komunikim ne nuk zgjodhëm gjë në dur se shqiptarët kështu e duan. Dhe kjo është një çështje që un kam vite që e ndjek në publik. Pun shqiptarësh thon. Ama se shqiptarët kështu e duan. Me forcë duan, me dhunë duan. Ky jargon I zakonshmërisë dhe I degradimit dhe I trajtimit si dele të individëve shqiptar, në fakt për mua nuk është gjë tjetër veç se mënyra se si duan t'i bëjnë hipnozë atyre. Se nuk e zgjedhin dhe nuk zgjodhen kështu shqiptarët. Dhe ne e dim që në Shqipërinë tonë vërtet, në fakt, me zero pushtet, të ndash me atë diferencë me kundërshtarin, do të thotë që ja kemi arrit. Ja kemi arrit. Dhe është lajm për mua shumë I mirë që komunikimi pozitiv për kundrejt komunikimit urrëties në një farë mënyre triumfoj. Triumfoj. Dhe do themi, a duhet kënaqemi me fitoret vogla? Jo, por duhet të dim të ndërtojmë nga fitoret e vogla. Pas një dyshim. Tani, cilat do të ishin 3-4 momente në cilat unë do të ndaloja përsa I përket komunikimit, trajnimit që duhet bërë mbi komunikimin. E nisa me atë që është fjalët e përgjithshme, logjika e fjalëve të përgjithshme dhe hyrjet e përgjithshme. Nëse do kush do të nisë nga diku, do t'ju thoja, hyni me njëherë në temë. Shkoni në temë direkt. Për çfarë do flasim? Për bujqësinë. Dy gjëra janë të rëndësishme. Informohu ku po shkon,
çfarë probleme kanë ata konkrete dhe e dyta shkon në temë për problemin e tij konkret. Asnjë tezë zgjatje. Fjala e parë duhet të jetë fjalë që të rregjë vëmendjen. Erdha këtu për ty sepse mora vesh që, fjalë të thjeshta. E dyta, pa diskutim, komunikimi nuk është gjuhë. Është gjest. Komunikimi është parë në sy. Po mbi të gjitha është dëgjim. Në qoftë se tjetri mendon që ti ke shku atje, po i thua 5 gjëra dhe do ikësh, ky nuk është komunikim. Në qoftë se tjetri mendon që ke shkuar atje dhe po e dëgjon, edhe sikur mos ti kesh thënë gjë, njerëzit thonë më dëgjoj. Që në zhargonin e zakonit politik është më hapi telefonin. Pse doni filanin, se më hap telefonin. Këshilla e dytë në politikë është hapni telefonin. Përgjigjuni. Nuk ka rëndësi sa zgjidhni. Komunikimi është është një ndjenjë më e madhe se sa zgjidhja her pas here. Jo po ta shikonin për çfarë mërziten njerëzit nga pushtetet, nuk është vetëm se nuk ju shrit paga, po nga arroganca. Nga ofendimi. Ke momenti që ti i trajton si asgjë. Po arritet komunikosh normalshëm dhe nuk ju thash me përulje, se përulja nuk vlerësohet në Shqipëri dhe është një ekuilibër i brisht ky. Normal jo me përulje, se po u përule është mësuar instikti, refleksi shoqëror shqiptar që nuk të respekton më të shikon dobët në përulje. Përsëri normaliteti është më i vlefshmi nga të gjitha. Ky është elementi i dytë që do të thoja. Elementi i tretë është ne kemi nevojë për sondazhe kur shkojmë në terren. Kemi nevojë të bëjmë politikë profesionale. Kemi nevojë për shifra. Ne na duket ajo që sociologjia quan common sense. Ne na duket se e dim çfarë duan njerëzit të dëgjojnë, po s'është e vërtetë. S'është e vërtetë. Nuk ka një DNA të sigurt mbi çfarë duan njerëzit të dëgjojnë. Vetëm sondazhet a japin atë qartësi. Dhe ne duhet i drejtohemi fushatave me sondazhe të vogla komunitare. Kushdo që do të bëj politik, duhet ndërtoj një grup, një mini staff të vetin, i cili në mënyrë apo një tjetër jep diagnozën e vendit konkret të vogël ku po drejtohet. Po të shikoni rezultatet e sondazheve, krahasuar me ato që besojmë ne se duan të dëgjojnë njerëzit, janë dy botë të ndryshme. Që është elementi i tretë. Elementi i katërt është komunikimi është muzikë. Që tjetë muzikë, pa diskutim përsëritja e të njëta gjëra, të njëtave gjëra në programe, me të njëtin ritëm, me të njëtën filles dhe me të njëtën bares, është dështim. është dështim. Gjithmore më tepër, bota aktuale po shkon drejt kombinimit muzikës me fjallën, kur komunikon. Po të dëgjoni, kush janë sot, kush është sot verbi më i dëgjuar në botë, janë këto fjalët motivuese. Të cilat në Shqipëri personalisht kam tentuar të bëj, janë sukses dhe njerëzit kanë nevojë të dëgjojnë një gjë shpirtërore të kombinuar me një gjë faktike. Ja, janë shumë të lodhur për të dëgjuar më dhe po të shikoni se tashmë na ndihmojnë rrjetet sociale për të kuptuar komunikimin. Ajo që merr vëmendje më shumë është kur ti përfshihesh personalisht, kur ti i thua një gjë nga vetja. Në qoftë se ti ke frikë të thuash një gjë nga vetja, personi tjetër të ndjen ty të detashuar, të larguar nga gjëja. Pra duhet gjetur një gjë e vetes që të lidh me atë komunikim në mënyrë që ajo të komunikojë. Në qoftë se ajo gjëja që do thuash nuk ka lidhje fare me ty, nuk komunikon. Nuk komunikon. Është e rëndomt në Shqipëri që merren intervista njerëz dhe shkojnë pa u përgatit. Gjëja më e zakont. Dhe gjëja më dëmtuese është kjo. Çdo herë që dilet në publik, do thoni ju 10 apo 12 veta, 3 apo 1, ndërtimi i figurës publike ndërtohet duke lënë gjurmë. Dhe nuk ka gjë më të keqe se sa kur ndërtohet perceptimi që ai thot atë që thot partia. Nëse do të jesh figurë publike, duhet dish të bësh gjithmonë një lloj diference që lidhet me ty. Do thuash po të njëjtën gjë, por në mënyrën tënde. Thënia e gjës në mënyrën shablone siç e ke dëgjuar, për shkak se ke frikë nga kjo, është një nga dëmet që i bëhet figurës publike
dhe atraktivitetit ndaj saj. Çka do të thotë, leximi I mesazhit politik nga partia që vjen Por juve do tjetë një gjë e domosdoshme, brendësimi saj është një proces tjetër, interpretimi si pas jush është një proces tjetër. Dhe kjo është një gjë të cilën, sidomos brezit ri, ja them me absolutizm, që duhet ta bëjnë dhe ta shkrinë me komunikimin aktual modern. Dhe fundit, imazhi. 70% e komunikimit është imazh. Më kujtohet një kandidat për zëvendës president në Amerikë, I cili në një moment caktuar, mbasi kishte vendosur që të rishte nga gara, mori një këpucë e cila ishte hoqi këpucën e vet, e ngriti lart dhe tha, sa ka kushtuar kjo këpucë? Dhe në sallë mund kishte njerëz që thonin 200, 100. Fiks tha ka kushtuar $147. Por më ka kushtuar 2700 strategjia për të bler këtë këpucë. Që do të thot, ajo që thot veshja duhet lidhet me atë që presin për suksesin dhe për fajsimin njerëzit. Sepse po të merrte një këpucë 400 apo 500 do të konceptohej si njëri pasur. Po të merrte një model tjetër do të përfaqësonte një rrymë estetike tjetër. Po të ishte plotësisht e lustruar, do të ishte përsëri pjesore në përfaqësim. Dhe pavarësisht të çmimit aktual real të këpucës, strategjia për të zgjedhur se çfarë është e duhura është më e shtrenjtë. Duhet lexuar konteksti ku jetojmë, çfarë duan shqiptarët shohin. Personalisht kur kam hyrë në politikë, vishesha shumë si grua. Është ndjenjë pasigurie. Tendencat veshurit xhaketa, veshurit gjëra që mbulojnë, deri pavarësisht se dikujt mund të shkojnë pa dekolte me dekolte, po gjithë janë simbolika. Dhe në moshën time më të re, tentoja dukesha më e rritur, më e vjetër. Sepse kjo më jepte siguri që nuk do merreshim me këtë. Koha kalon. Dhe njeriu fillon dhe lexon shenjat. Dhe prandaj them që është një fatkeqësi që ne nuk kemi një shkollë politike që të siguroj antarët dhe aktivistët dhe figurat publike që të ecin me tre hapa siguri përpara, se nëse dikush ta thot këtë me siguri, je mirë, ndjehesh dy herë më mirë. Ne përgjithsisht dhe jam e bindur dhe Albana, e kemi bërë këtë vetë. Edhe unë kam shpresuar dhe vazhdoj shpresoj që ne do të ndërtojmë një traditë tillë, traditën e përçimit të eksperiencës. Është më e rëndësishme në fakt. Kalon koha dhe ti kupton që disa të vërteta gjenden tek të vërteta të mëdha që kanë mbijetuar histori dhe lëvizjes historisë. Filozofia greke thotë e bukura ka drejtë. Sepse së pari e kanë pasthën shumë shpesh, le të marrim një zëdhënëse partie që ta lënë njëherë ta shohin televizorin vetëm si është vesh. Sepse kështu po ecën politika sot, me populizma, me imazh, me tërheqje, nuk ka mundësi politika të konkuroj me rrjetet e tjera të komunikimit. Ky është problemi më I madh që kemi. Prandaj në botë po mbizotron populizmi dhe individualizmi në politikë. Figurat e spikatura që nuk kanë asgjë në përmbajtje her pas here, po kanë gjithçka në formë. Forma kundër përmbajtjes. Pra politikani aktual duhet jetë një jongler, që nga njëra anë tërheqi vëmendjen me gjithë këto simbolikat, institucionin e imazhit, institucionin e qëndrimit, gestikulacionit, dhe nga ana tjetër pasi e ka futur në vëmendjen e vet gjithë këtë, ta përpunoj këtu brënda mëndjes. Pra tërheqi vëmendjen, përpunon mëndjen. Pa e tërhequr vëmendjen nuk e çfarë bën fare. Mirë, problemi madh me këtë, dhe këtu do ta mbyll, është të kesh qartësinë se çfarë është ekuilibri midis politike dhe jo politike kur bën imazhin. Deri ku do jesh estetike për të rrequr, kur them estetike nuk nën kuptoj vetëm veshjen, nuk nën kuptoj vetëm pamjen, nuk nën kuptoj vetëm një gjë, estetike në tërësi. Deri ku do jesh me norma etike dhe estetike për të tërhequr vëmendjen dhe sa kjo nuk cënon figurën politike. Sepse në fund fare do të mbetesh personazh politik pavarësisht se do të tërhequr vëmendjen. Dhe ky ekuilibri është një ekuilibër I cili pa diskutim
aftësohet, farktohet vetëm nëpërmjet komunikimit brendshëm të organizatës. I cili nuk duhet të jetë një komunikim vertikal, duhet të jetë një komunikim si tavola rotonda, si tavolina rrumbullakët ku të gjithë të lëshojnë si një trujezë e madhe të mendimit, të gjitha sikletet, dobësit, problemet që kanë dhe ti shkëmbejnë me njëri tjetrin. Dhe për këtë arsye e thash dhe do të vijoj ta kërkoj që të kthejmë, të bëjmë trajnime të mirëfillta, praktike, të cilat lindin dhe nisin nga nevoja e secilit për të perfeksionuar në publik. Se një gjë është të tërheqësh vëmendjen, një gjë është të ndalosh tek ekuilibri sa vëmendje do të tërheqësh dhe deri ku je personazhi politik, dhe pjesa tjetër është të jesh gati ta mbash atë vëmendje dhe ta përpunosh mendjen e njeriu që po dëgjon, individit që po dëgjon, përkundrejt përmbajtjes që do ti. Forma për të shkuar te përmbajtja. Jo përmbajtja e destruktuar nga forma. Ky është problemi dhe kjo është sfida që kemi ne. Sepse ne jemi parti e konkurencës. Dhe duke qenë parti e konkurencës, ne gjithmonë do kemi sfidën e madhe që duhet të thrasim njerëzit e aftë. Ne besojmë që duke promovuar më të aftët, të tjerët do të vinë pas tyre. Ne nuk besojmë që duke i dhënë shanse të gjithëve, në fakt kemi bërë zhvillimin. Ne besojmë që duke promovu pas garës, promovojmë më të aftët dhe më të aftët janë lokomotiva e shoqërisë. Kjo është perspektiva jonë. Ata mendojnë që duke i dhënë të gjithëve nga pak, kanë bërë detyrën nga shoqërisë, ndaj shoqërisë. Jo, ne themi, dikush merr më shumë sepse vlen më shumë, dhe ky që merr më shumë prodhon më shumë dhe për ata. Dhe s'kishte për të pasur ndonjëherë të majt, nëse s'do të kishte të djathtë. Sepse akumulon pasuri e djathta, rishpërndan e majta. Nëse nuk bën e djathta këtë gjë, e majta s'ka çfarë bën fare. Patjetër që në ciklin e jetës politike dhe shoqërore, këto janë ciklike. Sepse përsëri për të njëjtat arsye që e djathta ka lindur, e djathta kërkon konsum. E nëse konsumatori varfërohet, atëherë e djathta nuk prodhon dot etapën tjetër. Duhet të ekzistojë e majta vetëm për t'i dhënë shtysën sërish që e djathta të prodhojë. Krijoj të ketë genialitetin, të shpik. Mos kishte qenë kapitali i akumuluar tek e djathta, shpikjet e njerëzimit nuk do ekzistonin. Më thoni sot çfarë problemi të madh ka Shqipëria? Përveç se nuk prodhon, nuk ka kërkim shkencor, nuk ka zbulim, nuk ecën dot me ritmin qoftë edhe të vendeve të Ballkanit për të shpik një produkt vetëm, me cilin do shkojnë në Evropë. Pse? Sepse kërkimi shkencor kërkon buxhet. Dhe buxhetet ndërtohen nga ekonomitë e forta. Dhe ekonomitë e forta, në gjithë historinë e botës politike dhe shoqërore, ndërtohen nga parimet e djathta. Nuk po them nga partitë e djathta, po them nga parimet e djathta. Dhe për këtë arsye ne duhet bashkojmë formën ta tërheqim dhe të vendosim përmbajtjen brenda. Do t'ju këshilloja që shumë shpesh në komunikimin tuaj të fusni letërsinë. Nuk ka një mënyrë tjetër për të tërheqë vëmendjen. Njerëzit duan së pari të tërhiqen emocionalisht, pastaj mendërisht. Kushdo që arsyeton që komunikimi është i arsyeshëm, është thjesht i paarsyeshëm vetë. Komunikimi është emocional. Dhe bashkimi i letërsisë me komunikimin publik dhe politik në element të vegjël është një gjetje e shpejtë për të masterizuar shpejtësinë e komunikimit. Duke mbyllur me shkrimtarin ton dhe të atyre që në vendin tim, në vendin tënd, çmend gjithkënd. Faleminderit, është shumë kënaqësi. Faleminderit.